Sapo del nga rrethrotullimi i zonës së Kënetës për në drejtim të drejtorisë vendore të policisë së qarkut Durrës përballesh me një problem mjaft të madh infrastrukturor. Bëhet fjalë për rrugë Qytgropa, e cila shpesh bëhet shkak për aksidente në rrugë. Ankesa këtë herë vjen nga banorët e rrugës Bardhyl Pragarica, të cilët ngrenë shqetësimin se ujrat që kanë qenë prezent shpesh në rrugë e kanë dëmtuar ndjeshëm atë, duke e vështirësuar qarkullimin e automjeteve. Në zonë ndodhet dhe shkolla Qemalmici, ndaj dhe qarkullimi këtu është mjaft i dendur në shtorë të ditës. Në të dyja krahët e rrugës ka aktivitete private, pronarët e të cilëve kanë të lidhur të përditshme në këtë infrastrukturë të vështirë në çdo stin të vitit. Pamjet e marra tregojnë gjendje reale të saj, shqetësim për të cilin duket se nuk shqetësohet askush.